Këtë të mërkur do të luen dhe në dy ndeshjet gjysmë finale të Kupës së Shqipërisë, ku spikat dueli Vllaznia-Laçi. Dy skuadrat me objektiva maksimal këtë sezon do të kërkojnë me dojë mos fitoren dhe në Kupë, për të kaluar në finalen e madhe. Shkodranët rikthehen të luajnë ndaj Laçit 4 ditë pas barazimit pa gola në kampionat, ku që blutë drejtuar nga Thomas Berdaric e shohin Kupën dhe si një shpëtim për të kapur Europën. It's a different competition. Kjo është një mundësi e mirë dhe për Europën. I kemi të gjitha mundësitë për të fituar dhe nuk do e lëm këtë mundësi të na ikë. E kuptoj që në Shkodër është e rëndësishme të shkojmë në Europë dhe ne do t'i shfrytëzojmë të gjitha mundësitë në kupë dhe kampionat. Duhet të përballemi me ta me të njëjtën ego. Është e vetmja mënyrë se si mund të përballesh me Laçin. Ndërkohë dueli tjetër është ai mes Teutës dhe Skënderbeut në Nikodovana. Korçarët do të bëjnë gjithçka për të tentuar kalimin në finale. I këtij mendimi është trajneri i Skënderbeut, Migen Memelli, i cili në prag të sfidës nuk fsheh ambicet për të kapur finalen. Cilësia e lojtarëve dhe angazhimi që ata kanë në jep të drejtën që ta tentojnë. Pa diskutim që ajo që kam intereson mua është që lojtarët të kenë konsciencën e plotë që kemi një ndeshje të radhës për të luajtur. Korçarët tashmë kanë hyrë në fazën e nxehtë të sezonit, kur brenda 4 ditësh do të luajnë 2 herë me Dursakët. Fillimisht në transferit për kompeticionin e kupës dhe më pas në shtëpi në takimin e vlefshëm për kampionat.